Dim pa kushte specifike është konsideruar shuma prej 200 milion dolarës që grupi 24 shteteve donatore i dhanë Shqipërisë në takimin e Bruxellit disa ditë më parë. Këto e kanë bërë të ditur për gazetarët, Ministri i Financave Anastas Angeli dhe Drejtoresha e Bankës Botërore Hartmann në lidhje direkte nga Bruxelli në një videokonferencë. Edhe pse pa kushte specifike ndihma prej 200 milion dolarësh e pasuar me shumë të tjera më vonë, është në vazhdimin e marrëveshjes SAF 2, e cila mbikëqyret çdo 6 muaj. Donatorët kryesor monitorojnë rregullisht progresin në programet e reformës ekonomike, sidomos në programet e luftës antikorrupsion, në reformat e sektorit të administratës publike. Përveç mbulimit të shpenzimeve buxhetore si pasojë mbajtjes së refugjatëve kosovar, ndihmat financiare do të shtrihen edhe në procesimin e nevojave për rendin pushtetin lokal, infrastrukturën dhe arsimin.